fundit e shtëpisë ishin të merrë. Më njëherë telefonatët, dursi keq, aty ishte edhe epiqendra, mbrin makina dhe nisën direkt për Durrës. Gjatë gjithë rrugës flisja me komundesha, ministrat, kryetar bashkish, laçi keq, thumana shumë keq, gjithë ishin këmbë për i vërtetës, se kishim provuar kur më parë diçka të tillë në jetën tonë. I kam çuar aty në makinë, në atë stresën, atë nxitim, së mësë disa nga shefat e qeverive që i ndjeja më afër në atë moment. Arrim Durrës, arritja ishte ndrithëruese, mu të kronoj edhe pallatit që kishte mposhtë banorët. Shofë për pare Edisonin, një ish deputet tonin që kërkon të motrën bashkë me fëmijët, një të merë. E ndërko kisha një frikë çuditshme nga vetëmia, nga i ndjenjë vetëmije, si dilet nga kjo situatë katastrofike, për mirë, e mirë njerës. Kanë qënë ditët dhe netët më të çmendura të jetës tim. Nuk mbaja mund më as datat pas 2 apo 3 ditësh. Ndërkohë kujtoj frikën e njerëzve dhe grumbullimet jashtë, natën, turma, ato daljet me furi, kur dikush shpërndan të lajmin se po vjen prapë tërmeti. Ankthi ishte sa kampe mund ngrënë me çadra dhe me kushte minimale për gjithë këtë milet e pa mundur. Duke kaluar në makinë në rrugën e plazhit, më lind ideja e hoteleve. Dhe çelëtsimi ishte për çdo familje që futin ato bus për të shkuar në hotel. Iku dhe një. Dhe ndërkohë hotelet që mbusheshin. U jam sinqerisht shumë njohës të gjithë atyre që ndihmuan në radhë parë atyre pronarëve të hoteleve që hapën dyert me stafet, me shumë përkushtim. Pastaj atyre që erdhën për në ndihmuar, për kërkim shpëtimi. As vetë se besoja që na u gjendën aq shumë miq, që Shqipëria pati aq shumë miq në atë moment aq të zymt. Pastaj konferenca e madhe e Brukselit. Përgatiteshim. Vravingo rrugëve San Thuman, San Laç, San Kavaj, San Polem, sa rrugë Tiranës, Ndurrës. Vravingo rrugëve dhe telefonata me miqtë e huaj në makinë, por frika kishte kaluar. Kishte kaluar sepse u kuptua që gjërat po bëheshin gjitha bashkë dhe po mblidheshin ashtu siç duhet të gjithë energjitë. Kukuvajtë të Shqipërisë natyrisht nuk mungonin, po arritën mbledhje më shumë se 1 miliard në Bruxelles dhe ishte një çlirim shumë i madh, një krenari e madhe. Ishte një mbështetje shumë e madhe sepse që në atë moment Shqipëria nuk kishte më telash me financimin nga buxheti i vet dhe me daljen për tregjet e kapitaleve në radhë parë. Ishte mrekullueshme se si njerëzit në gjithë Shqipërinë, në Kosovë, në diasporë u bën bashkë dhe si më e keqja kaloi. Çdo krizë është një mundësi. E dija që duhej me patjetër ta shndrojmë këtë fatkeqësi në një fillim të ri, në një fillim të mbarë, në një perspektivë të re për mira e mira familje, për më të rinjtë e ndërta, për fëmijët e tyre, po dhe për Shqipërinë. Një rast për dalë më të fortë, më të lidhur me njëri tjetrin, qeveria me popullin, më të vetëdijshëm në fuqinë tonë. Dhe kështu po ndodh, hap pas hap. Njerëzit kanë filluar të rikthehen në shtëpi, gjithnjë më shumë hyjnë në shtëpitë e tyre të reja, javë pas jave, muaj pas muaj. Mijë dhe mësuesit sa po kanë nisur të kthehen në shkolla fantastike që as nuk krahasohen ato që humbën atë natë. Sa po kanë nisur edhe pallatet e para, në bëjmë lagje të reja që do jenë po aq fantastike sa shkollat e reja.
Njerëz dankohen shpesh me të drejtë sa shumë ka koma për bërë në çdo fush, në çdo aspekt. Unë vetë s'knaqem kur nga puna ime, s'kam sësi. Shqipërinë e gjetëm tamam si ato pallatet që nuk rënë, po me zimbajnë. Por në këtë punë kam mësuar durimin, duhet shumë durim. Punët e mira duan kohën e tyre dhe për t'i bërë mirë duhet shumë durim. Bota shumë e shumë kohë më parë i ka ngritur ato që ne shojmë sot. Ne kemi nevojë për kohë. Për kohë që t'i kryejmë punët në të katër anët njësoj, si me rendërtimin, edhe me ekonominë, edhe me shëndetësinë, edhe me arsimin, edhe me infrastrukturën, me gjithçka. Që ndërtojmë shtetin që meritojnë fëmijët tanë. Na duhet vetëm kohë. Na duhet vetëm kohë dhe punë e durim. Sepse përkushtimi i madh nuk na mungon. Kjo mbas është pak, po, kjo është shumë e sigurt.